Tani do dalemi te një rrëfim personal. Mund themi që është rrëfimi më i ndjeshëm dhe më i trish që ne do na duhet të pasqyrojmë nga Izraeli. Bëhet fjalë për një baba i cili ka humbur vajzën e tij 8 vjeçare Emily nga sulmet të cilat ndodhen në Izrael ditën e shtunë, pra me datë 7 tetor. Ajo që na tronditi më shumë është intervista që ka dhënë babai i Emilit në media ndërkombëtare si CNN e të tjera, ku ka thënë, ku ka pohuar se është lehtësuar kur dëgjoi se vajza e tij 8 vjeçare është vrarë nga terroristët e Hamasit, sepse ishte më keq se sa të mbahej peng nga ata. Thomas Hen kaloi 2 ditë në agoni dhe dëshpërim ndërsa priste lajme për fatin e vajzës së tij. Emily, pasi terroristët sulmuan qytetin e cilin ai jetonte të shtunën në mëngjes, kanë vrarë qindra njerëz të pafajshëm, përfshirë këtu fëmijë, por edhe vajzën e tij 8 vjeçare. Hen tha se vendi i tij, babai i Emilit, ishte në luftë për rreth 12 orë, sidomos ditën e parë, kur situata ishte akoma dhe më agravuar, kur rrugët ishin të mbushura me terroristë, të shtëna, dhe sigurisht ai do na tregoj pak edhe historinë në cilën ai fatkeqësisht humbi vajzën e tij. Është një intervistë me të vërtet shumë do jetë e vështirë edhe për ne, për cilën do ta transmetojmë ditën e sotme. Sigurisht e ka dashur që të flasë për atë çfarë i ndodhi vajzës së tij dhe ta transmetojë edhe në një media si ne, po ashtu përveç në media ndërkombëtare. Përpara se të nisim një intervistë në live me të, fillimisht do donim të ndiqnim pak nga intervista cilën ai ka dhënë për mediat ndërkombëtare dhe më pas do kthehemi për ta pyetur dhe do jetë vetë ai për ta rrëfyer më shumë. They just said, "We found Emily. She's dead." And I went, "Yes!" I went, "Yes," and smiled. Because that is the best news of the possibilities that I knew. That was the best possibility that I was hoping for. She was either dead or in Gaza. And if you know anything about what they do to people in Gaza, that is worse than death. That is worse. Në një intervistë që ka pasur, ai ka treguar shkurtimisht se kur mori vesh që Emily kishte ndëruar jetë, ky ishte edhe lajmi më i mirë nga gjitha mundësitë që ai kishte menduar se çfarë mund kishte ndodhur me fatin e saj. Shkojmë me Hendi, i cili është në lidhje me ne. Good morning. We are deeply sorry for your loss. Good morning, Fleck. Good morning, Albania. Good morning. We know it's hard to have this conversation. Maybe it have been a few interviews. E dim që është e vështirë për ty edhe ke patur disa intervista dhe janë momente të vështira, po many days have passed from what you've heard. Your first call that you got informed that Emily was killed. Yeah. How are those days for you right now? Is it still hard to pass it, right? Është ende e vështirë që ta kalosh gjithë këtë situatë. Yeah. Yes, it's very hard to understand what has Është shumë e happened. vështirë ta kuptosh se çfarë po ndodh, se çfarë ka ndodhur. But again, I say I'm relieved that they have found her. Jam I qetë në një farë mënyre sepse ata e gjetën atë. Few days later, they found my ex-wife. Disa ditë më vonë ata gjetën dhe my two older kids. ish gruan time me fëmijën e saj. She's also shot dead. Edhe ajo gjithashtu është vrarë nga plumbat. Është e vdekur. And that's a good thing. Dhe kjo është një gjë e mirë. A good thing. Because it took so long to find her body. Sepse u dë shumë gjatë që të gjendej trupi I saj. Ajo po qëndronte, ishte në Gaza. Por ky është një What lajm I have you mirë. been thinking all these days that have passed from the bloody Saturday? Çfarë ke menduar në gjithë këto ditë që nga e shtuna e përgjakshme? What have I been thinking? Sadness, sorrow. Mërzin, lëndimin. Dhimbja? It's a terrible thing, but Është një gjë e tmerrshme, por
revenge for the brutal murder of Ka menduar për little vrasjen angel. brutale të njerëzve. I want revenge. I want Hamas Dua wiped hakmarrje. off the planet. Dua që Hamasi të zhduket nga planeti. For the good of humanity, I want them wiped off the planet. I dua të zhduken nga planeti. What did happen that day, on Saturday? Or can we with remember Emily, where she was? Can we remember, Thomas, maybe some last memories of yours with Emily? Last 48 hours with her, how it was? Did you talk to each other? What did she say to you? How it was? E pyesim pak për 48 orë që në fakt me vajzën e ti, ndoshta për t'i sjell pak disa kujtime. Friday night, Të shtunën në darkë, të premte në darkë. In Israel, a family evening. We all go and eat together Në mbrëmjen in the dining room. e të premtes do mblidheshim në dhomën e ngrënjes, pra në dhomën e pritjes, në sallon, për të ngrënë bashkë. We all ate together. Do mblidheshim gjithë bashkë. And after Dhe pastaj Emily was playing outside Emily with her po friend, she luante said, "Is jashtë. it okay if I go and sleep Dhe më with, tha, a është në rregull Hilaz?" që të shkoj të flej tek I said, shoqja "Yeah, ime? sure, you know, Patjetër. no problem." Nuk ka asnjë problem, I thash. That was the last time I saw Kjo her. ishte hera e fundit. You were very much që e connected. pash atë. Was she that much connected with you? Did you had a daughter and father discussion often? Sa të lidhur jeni me Emilin? Sa të lidhur keni qenë me Keni qenë Emilin? njëri Po. I was bringing her up. I was raising her by Unë kam myself. rritur with the help Emilin. of my I ex-wife. vetëm. I vetëm, sepse është divorcuar nga gruaja e tij. daughter. Është vajza ime. So yeah, you know, E po, she was a little kid, ai ishte një fëmijë, singing, dancing. She was a talented little girl. ai ishte një vajzë e vogël. Everything she wanted to try, she was just naturally successful at it. Thomas, I asked you also before, you told us that Emily went to her friend's house to stay in that night, on Friday night. And then on Saturday, she was murdered, right? How did you get the notice? How you got the notification that what was happening in her friend's house? Did you know before the house of her friend is close to yours? What was happening? Maybe you can give us more details. Right. A ishte në shtëpinë e shoqes së saj, kur ishte, kur shkoi, janë shtëpi të afër, po I bëjmë disa pyetje ndoshta për ta treguar për situatën. Yeah. On the morning of the Saturday at 6:30 in the morning, there was a lot of explosions all around. U dëgjuan disa shpërthime rreth But rrotull, we are very used to that por because ne we jemi live so close to mësuar Gaza, me këto they're always shpërthime firing sepse ne jetojmë missiles, shumë afër në këtë rockets, rripin e nxehtë të Gazas dhe nuk është diçka e cila nuk ndodh dhe herë të tjera. Just went into their bomb shelter, safe room. Pastaj ne shkuam thot në atë dhomën e sigurisë, në Waited for shelter, it to finish and you then get on with your normal life. and then did you call? But we could hear gunfire all over the kibbutz. So Ishim duke it was, dëgjuar zhurmë armësh, pra të shtëna armësh në gjithë kibucin, sepse kibuci, just a second, Thomas, to inform even the public, kibbutz, it's next to Gaza, right? There is the country where, the city where you stay, and it's next to Gaza. So you were used on hearing those sirens and noises from attacks. Alarms. Okay. Po I themi, pra, duam që ta sqarojmë edhe për ju, miq, kibuci që është pranë Gazës, është një zonë e cila her pas here ka dëgjuar alarme për sa I përket sulmeve me bomba apo edhe qëllimeve dhe armëve të ndryshme. Paremërime, po. And then, that is our normality. ky është një normalitet thot për kibucin.
Was a normality to... Yeah, Was we it... lived with rockets being fired at us for the last 20 years. Yeah. Është normaliteti e 20 viteve të fundit, even the shotguns? But this day was different because we could hear Por kjo herë ishte ndryshe, gunfire sepse all around. dëgjuam të shtëna rreth e rrotull. So, Thomas, was it common or did Emily often sleep to her friends and maybe stayed away from you, or it was not a common thing? No, A normally... është diçka e zakonshme që Emily flen nga miqtë e saj, apo jo? Normally she brings her friends to Zakonisht sleep over ajo I at my sill place. shoqet e saj të flenë në shtëpinë tonë. But you know, that's just pure luck that Po that është night fati they kësaj her here friends që and not ju they desh të else. shkonte tek shtëpia e shoqes së saj. Yeah. Is that house close to yours? Did you know the parents for sure? Did you have the contact with the parents of her friends also? A kishe kontaktin me familjarët e shoqes së saj dhe sa larg është shtëpia nga I juaja? couldn't hear you. Sorry. How far is the house of her friend comparing to yours? Sa larg është shtëpia? 200 meters maybe. 200 metra 300 larg meters. është shtëpia në cilën ndodhej Emily në atë moment, shtëpia e shoqes së saj në cilën ajo po flinte. And when you heard the alarms, did you call the parents of her friend? Did you have that moment? Right. The first A I telefonove first familjarët e vajzës, e shoqes së saj për të mësuar se çfarë po ndodh me që dëgjoi alarmin? The first phone call I made was to my ex-wife Narkis. Telefonata e parë që kam bërë është ndaj ish gruas time. Make sure that she was in her safe room. Por ai ishte brenda në dhomën e saj të sigurisë. And I told my ex-wife to ring the friend of the mother of the friend because the mother is a little bit deaf and her English is not so good, my Hebrew is not so good. I wanted the information to get to her very clearly. Okej, ajo ka pyetur dhe dikë tjetër me sa kuptova unë për të ditur se si është situata e ish bashkëshortes së tij. And then this was the first phone call. Kjo ishte telefonata e parë. And then she was safe, she was inside the shelter. Yep, as far as I Even knew, she was in yep. Gaza. Edhe pse ishte në Gaza, ishte brenda dhomës së sigurisë dhe çdo gjë ishte nën kontroll për sa I përket ish gruas së tij. And then the second phone call. Who did you call that day? That was it. Ko I just telefonove made the one. atë ditë? I just made the one phone call to my ex-wife to make sure she was safe and to make sure that she would ring her friend's house and make sure Emily was safe. After that, I have a gun, so I just protected the front door. Dhe pas telefonatës, unë kam një armë, tha ai, unë mora armën. Edhe kam qëndruar duke pritur pra për të siguruar në hyrje të derës, ja? Yeah, so I couldn't protect my daughter, but I could at least protect my neighbors. Unë nuk mund të mbroja vajzën time, por e di që mund të mbroja komshin pra njerëzit që kishte afër. How long was the agony, Thomas? For how long did you wait for a call for someone to tell you what happened with Emily? Pra për sa ka zgjatur agonia, për sa kohë është dashur të marrësh vesh çfarë ndodhi me Emily? Right. Well, it took the army of Israel 14 hours to actually rescue us. Ushtria e Izraelit për 13 deri në 16 orë që na shpëtonte, na evakuonte nga aty. Some people even longer, like till the next morning. Qëndruan edhe më gjatë deri në mëngjesin e ditës tjetër. But I waited Por unë prita 3 days
3 days before 3 anyone ditë. told me that Emily was dead. Prita 3 Found ditë dead. derisa më erdhi lajmi që Emily ka Did you ndëruar have, jetë. you had hope for a moment that she was alive? No. Yeah. A kishe shpresë se ajo do të ishte e gjallë, ai thotë jo. The only hope I had was E vetmja to find her shpresë që kisha dead. ishte që ta gjeja I knew të she vdekur. wasn't going to be back. E dija që nuk so doja it kishte was- dalë. Either find her dead or find her missing. O do ta gjeja të vdekur ose do ta gjeja të humbur në Gaza. I can deal with her death. I can deal Mund t'ja dalë në një farë mënyre me faktin që e di që ajo ka ndëruar jetë. I couldn't deal with knowing that she's in Gaza. Nuk mund t'ja dilja duke menduar që ajo është rrëmbyer në Gaza nga grupi i Hamasit. Let me ask you about the last situation. Right now that we are talking, some of the kidnapped and the hostages from the Hamas, they went out. It were 2 old people that We released. they released, but at the same time they answered about if they were bad treated by the Hamas group. And the answer was, if we have to be right, because I have to have the right quote, but they said that we're not that bad treated. And when you listen to that, would you wish that Emily was still alive? And maybe you would see again her, maybe even her smile. Yeah. Just We a don't second know to how long- translate the question. Yeah, just so we can Flori- translate. I'm Po. sorry, just so we can translate. Thomas, I'm sorry, just so we can translate the question. Flasim për pengjet të cilët u liruan nga grupi Hamas, ka qenë edhe një ndër lirimet e para dhe nga gazetarët kanë patur mundësi që të flasin edhe të tregojnë për gjitha përjetimet e tyre. Ato kanë thënë që janë liruar nga grupi, por nuk kanë parë që të keq trajtohen nga të gjithë të tjerët, pra të gjithë pengjet e marra nga Hamasi të keq trajtohen nga grupi në zonjat fjalë. që shohin. Zonjat për cilat ne kishim edhe në plan pak më parë. Dhe po e pyes Thomasin me të drejtë nëse pas këtyre fjalëve do kishte dashur që Emily më mirë të ishte marrë peng dhe të kishte qenë gjallë se sa të kishte qenë e vdekur. Ja. Please, continue. Right. No, we don't know how long the hostages are Ne going to nuk be e kept. di se sa gjatë do të mund të mbaheshin pengjet. Could be years. Mund të mbaheshin peng për vite. And when those people come back, they're not going to be the same people. Dhe kur këta that they njerëz were rikthehen, nuk janë më njerëzit e before. njëjtë. I just wouldn't want my daughter to go through. Nuk do doja që vajza ime ta kalonte këtë situatë, që të rrëmbehej. We have an elderly lady here that was released as Ne kemi një well. zonjë të moshuar që është liruar si peng. Her face, I don't know if they punched her. Por gjysma e or beat her fytyrës së with saj është e lënduar, do ta kenë goditur, e kanë lënduar. big bruises on her neck. Ka disa People can- shenja në qafën e saj, disa njolla në qafën e saj. Dhe ne nuk e dim se çfarë ka ndodhur. We were watching your interview for international TV channel and your reaction and we were a bit surprised about your reaction. When you were telling to the journalists that when you found that Emily was murdered, you were released, in a way. Yeah. You said, atë që çfarë është transmetuar nga intervista, Thomas, për ta përkthyer pak. Death was a blessing. Patë një reagim pak surprizues për ne, sepse the që vdekja e saj është Ishte një bekim. Një bekim për mua. Pse ky lloj reagimi? Yeah, it was the best possible news that I could have had Më e mira, at that time. më e mira që unë mund kërkoja. There was only 2 choices: death or Ka vetëm
hostage in Gaza. Ka vetëm dy zgjidhje, dy mundësi cilat ka menduar që Emilit ishte e vdekur apo Emilit ishte e rrëmbyer dhe qëndronte në Gaza si peng. What do you think about, Thomas, so all these days are you staying alone? Gjithë këto ditë ke qenë duke qëndruar vetëm? No, we are a community. We've always been a community and we always will be. Një komunitet I have lots and lots of people around që me përqëndrojmë helping. bashkë, shumë njerëz. Are you staying in the shelter? Po qëndron në shelter, in your safety rooms? Po qëndron në dhomat e sigurisë? Or the situation is under control? Apo situata është në kontroll? We are far away from Gaza. Jemi larg nga Gaza. The Arabs, terrorists. Jemi larg nga terroristët. We're in a hotel far away, which is being paid for by the Israeli government. Jemi në një hotel që është paguar nga qeveria izraelite, që qëndrojmë të sigurt edhe larg nga vendi ku ka ndodhur ngjarja. We don't know how long the government can do this, hundreds of people. Qeveria ka evakuar qindra njerëz, ka paguar hotele, pra dhe zona për të qëndruar. Will you get back to kibbutz if all this stops? Do rikthesh në kibbutz nëse kjo situatë mbaron? I will only feel safe in kibbutz Be'eri, where I used to live, if the Hamas. Unë do ndjehemi sigurt në zonën ku kam jetuar në kibbutz, vetëm nëse grupi terrorist Hamas do shkatërrohet plotësisht. The following year, we can't live with that possibility anymore. Ne nuk mund të jetojmë më me mundësinë që mund të ndodhë sërish një gjë e tillë. They want to kill us. Nuk mund të jetojmë me frikën që ata një ditë mund duan ta na sulmojnë, të na vrasin. Unë dua që ata të zhduken nga faqja e dheut. Dhe ajo gjë që ne duhet do ju bëjmë atyre, që duhet ju bëjmë atyre. Thomas, how are you? Kjo nuk është zgjidhje, kjo është ajo që duhet të ndodhë. They've started it, we will finish it. Edhe ne duam ta mbarojmë këtë gjë. And I don't care what the world thinks. I don't care what the world thinks. Nuk më intereson se çfarë bota mendon, thot ai duhet marrë një vendim drastik. A last question. How are you, Thomas? Surviving, like all of us. We are just Si je, Thomas? surviving and waiting Jam duke to know mbjetuar. where Jam duke mbjetuar. We're refugees. We have no home. Some of us don't have. We have children here. Kemi ende fëmijë, thot, në këtu ku They have jemi. no parents. Do you have any other relative right now, Thomas, with you? A ke ndonjë familjar tjetër me vete, Thomas? My son and daughter are coming, going. They're visiting me. I have Narcissus family around me. Ka disa familjar që e kanë I have vizituar. very good friends Ka around me. miq të mirë The whole kibbutz around me. Okay. që janë rreth rrugës. Thank you. Thank you for very being much. with us in the morning. And We know again- it was hard, but you had the power to spread your message and tell your story. We are deeply sorry for your loss. Thank you very much for having me. I know you've had your own troubles in the past, so you understand more than other countries, I believe. Yeah, Thank you, thank you. Thomas. Edhe për ne ishte një intervistë e vështirë në fakt, edhe për ta pyetur për detajet se çfarë ndodhi për vajzën e tij 8 vjeçare, por sigurisht ai ka dashur të flasë për këtë ngjarje, të tregojë sigurisht se çfarë ndodhi me Emilin dhe situatën e Izrael. Mirë, këto janë realitetet në fakt që vinë nga një situatë lufte, është sigurisht janë të dhimbshme, por janë të vërteta. Dhe janë përjetimet e një babai që ka humbur vajzën e tij 8 vjeçare. Në fakt, ndërkohë që në botë janë duke ndodhur edhe lufta të tjera paralele, siç është edhe lufta në Ukrainë.